Kjo shenjë horoskopi është lojtar dhe nuk njeh kufi. Nëse njihni një dash të cilin e keni pjesë të jetës suaj, atëherë dini që ai nuk ka frikë të rrezikojë dhe nuk ndalet lehtë përpara pengesave. I lindur për të vepruar, kjo shenjë e zodiakut është impulsive, spontane dhe gjithmonë në kërkim të fitores. Për dashin është ose gjithçka, ose asgjë. Por pse dashi sillet kaq guximshëm, ndonjëherë edhe me mungesë kufish? Përgjigjja gjendet në hartën astrologjike. Saturni, planeti i rregullave dhe kufizimeve, është në rënje në shenjën e dashit. Çka do të thotë se ndjenja e disiplinës nuk është pika e tij më e fortë. Ndërkohë Marsi, planeti i luftës dhe veprimit, sundon këtë shenjë, duke i dhënë energji, vendosmëri dhe një dëshirë të zjarrt për të fituar. Dhe pastaj vjen dielli në egzaltim në dash, burimi i vetbesimit dhe egos së lartë. Ky kombinim krijon një personalitet që nuk njeh kufi kur bëhet fjalë për ambicie. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.